Si të shpëtoj thotë nga borxhi o hoxhë i nderuar, ngaqë kam shumë, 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 shumë. E ka përmend fjalën shumë tre herë. Mos merr borxh. Mënyra më e mirë për të shpëtuar nga borxhi është mos me marr borxhe. Po çfarë me bë? Puno. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha që ndonjëri prej jush të marri një barrë me dru në mal, se s'ka qenë ndaluar me pre me pre pyjet në atë kohë, s'ka pas ligj, se mund thotë njoni hoxha orienton njerëzit me pre pyjet. Apo se kam vllajin tim inspektor. Të rras prangat dashi. Kam një vllaun që të rras prangat, po të presësh pyjet, të arreston. Tha që ndonjëri prej jush të marrë një barrë me dru nga mali e ta shesi është më e mirë për të se sa të presi çfarë do t'i japin njerëzit. Pse duhet me shku deri ke borxhi? Është gjë tjetër kur njeriu nuk ka zgjidhje tjetër në jetë, është gjë tjetër kur situata është vështirë dhe probleme shëndetësore, probleme, ok, nuk ka asnjë problemi fetarisht. Por kur merr borxh, dy janë gjërat që duhet të kesh parasysh. Një, mos merr pa arsye. Dy, mos merr për t'u pasuru. Mos merr pa arsye. Mos merr për t'u pasuru. Se nuk e ngren kokën dhe nuk bën hajër ai njeri që merr borxhe pa arsye apo merr borxhe për t'u pasuru. Për këtë arsye, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam ka thënë: Ai njeri që merr borxh dhe nijetin e ka që ta shlyj, Zoti do ta mundësojë ta shlyj atë borxh. Dhe ai njeri që merr borxh dhe s'e ka nijetin me e shly, Allahu do ta zhysi edhe më shumë borxhe. Varet nga nijeti. Ai që e merr borxhin me merak dhe mendon si ta shlyj, Allahu ka t'ia dhon mundësinë dhe suksesin. Edhe nëse vdes ai njeri pa e la borxhin, Allahu xhele xhelaluhu do ta mundësojë dikujt që ta marrë borxhin atij përsipër. Po edhe nëse nuk ja lan kush, ai është i arsyetuar sepse nijetin e ka pas për ta shlyer atë borxh. Nëse njeriu merr borxh, po mori borxh që të laj borxhin, ku mbyllet ndonjëherë kjo derë? Jo, po mor këtë që të laj këto dy të tjerat, po të kemi edhe ndonjë lek nëpër xhep, nëpër xhepa. Ç'është kjo punë? Ti domethënë je tu lujt me zjarrin e xhehenemit. Borxhi është zjarr xhehenemi, nuk është fjala ime kjo. Kjo është fjala e pejgamberit alayhi salatu wasallam në hadithin e njohur që tha tani iu ka ftohur lëkura këtij personi. E treta, pra mos merr borxhe kot, mos merr borxhe pa arsye, mos shko ke borxhi vetëm se kur nuk ka zgjidhje tjetër. Mos u pasuro duke marr borxh. Bëje nijetin e shlyerjes borxhit kur merr borxh. Dhe bëj duan. Vinte njoni tek Aliu radiallahu ta'ala anhu dhe i thoshte për punën e borxhit, për punën e borxhit. I tha Aliu radiallahu ta'ala do të mësoj një dua, i tha. Allahumma kfini bi halalike an haramik, o bi fadlike ammen siwak. O Allah o Zot, më mjafto me hallalin ndaj haramit dhe me mirësinë tënde ndaj mirësisë së krijesave të tuaja ndaj meje. Ndaj mirësisë së krijesave të tua ndaj meje. O Allah o Zot, më mjafto me hallallin ndaj haramit. Pra borxhi qeka një derë, një derë sikur me qenë derë harami. Allahumma kfini bi halalik an haramik, wa bi fadlike ammen siwak. O Allah o Zot, më mjafto me mirësinë tënde, mos të kem nevojë për mirësinë e askujt prej krijesave të tua, sepse ai që të jep borxh, ai është ndaj teje bëmirës. E ti nuk duhet të kesh nevojë që të kenë të jenë krijesat bëmirës ndaj teje. Do të jetë Zoti bëmirësi jot. Dhe ti të jesh bëmirës ndaj krijesave të Zotit, ti të japësh borxh. Edhe jo të jesh borxhli.